Tërko që NATO në Kosovë ka misionën e saj këfar. Ky mision pa ka publikuar një video për mesë cilës ka të reguar se janë gati për ti ndërmarë të gjitha masat e nevojshme për një mjetë djesë të sigurët në vend. Në video, rikujtohet se 4.600 trupa ka 28 aliatë dhe partner të natës shërbejnë në Kosovë për të arruaj të rëvijen kufitare prej 351 km shë me Serbinë. Në tekstin e publikuar nga KFOR, thuet se ka nivel të lartë të gatishmëris operacionale për të parandaluar rezikune për shkallzimi të ri pavarësirë se nga vjen kërsinimi. KFOR thotë se janë të gatshëm të i marrin të gjitha masat e nevojshme për të vazhduar për e kandatit e okëbës në gjitha kohë dhe në mënyrë të pa anshme.